Këtë të mërkur hyrë në fuqi kodi i ri zgjedhor, në të cilin parashikohen dy ndryshime thelpsore, reformatimi i KQZ-s dhe aplikimi i teknologjisë në zgjedhje. Por këto nuk janë të vetme sfida për KQZ-n e re. Hyrja në fuqi e kodit zgjedhor të reformatuar në bazë të marrëveshjes së 5 qershorit parashikon ndërprerjen e mandatit të anëtarëve aktual të KQZ-s, por ata do të qëndrojnë në detyrë deri në zgjedhjen e komisionerit të ri. Por si do të jetë KQZ-ja reformatuar? Kemi sistem tjetër, do jetë një komisioner që do jetë në rolin e një drejtori teknik që do merë thjesht me çështjen e menaxhimit të zgjedhjeve. Do jetë një ndihmës komisioner i cili ka të përcaktuar qartë detyrat, do merë me kryesisht me implementimin e teknologjisë në zgjedhje. Dhe kemi ndërtimin e dy trupave të përbëra nga 5 anëtarë. Trupa parë quhet komisioni regulator dhe kemi komisionin e ankimit dhe sanksioneve KAS. Këto dy trupa kanë të dy nga 5 anëtarë dhe regulatori është me mandat 5 vjeçar, kurse KAS-i është me mandat 9 vjeçar. KQZ-re, sipas anëtarit Bledar Skënderi, mund të ngrihet deri në fund të shtatorit, nëse Kuvendi do të veprojë me shpejtësi. Deri në fund të muajit shtator, gjithë procedura mund të përfundojë. Gjithçka varet nga Kuvendi për të përcaktuar afate të qarta, të shkurtra për pjesën e kandidimit të kandidatëve. Kjo KQZ-re është një mekanizëm që fut në institucione edhe opozitën jashtë parlamentare, me të drejtën për të propozuar emrin e nën komisionerit, por dhe të katër anëtarëve të tjerë, që do t'jenë pjesë e dy niveleve të tjera të KQZ-së së reformatuar, komisionit regulator dhe komisioni ankimimeve dhe sankcioneve. Këto dy komisione të dyja së bashku kanë 10 anëtarë, të cilët zgjidhen nga Kuvendi. Në rastin e komisionerit ka të drejtë nga 3 kandidatura që do ofroj komisioni parlamentar, ka drejtë eliminimit të njërës nga kandidaturave. Dy kandidaturat e tjera do shkojnë për votim në parlament. Kurse në rastin e KAS-ës dhe në rastin e komisionit regulator, i dërguar i posaçëm ka të drejtë të propozoj 2 nga 5 emrat. Bi opozita nga 10 antarët që do përzgjidhen, ka 4 antarë, 2 të KAS-ës, 2 të regulatorin. Por cilat do t'jenë sfidat me të cilat antarët e rinjë do të përbalen? Të është hapja listave, është votimi i implementimi teknologjisë në zgjedhje dhe votimi e migrantëve, sepse të treja këto sfida janë vënë në tavolinë të KQZ-së së re.